الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالدريم تقن الله تتين خوش بفاد اتلي نقبوك يستاط دين الإسلام صلوات تذى سلامة ين بمحمد صلى الله عليه وسلم كتا صلوات تقوي فامين ستين تباستر ju takojnë shokve ti në atëri ma dhe besnik të cilët ne kanë përcjel këtë din me një emanet të madhë shumë dhe këtë salavati janë mbi të gjithë ata të cilët kanë dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërgumi i tina të këtë erdhin ditën e gjikimit. Dhe zënë të dashur, dersin e fundit dhe të cilën e patëm, folëm për syefaqësin edhe thamë se syefaqësia dhe të është pishëm këtë. Ki djetarit tash i ka numru disa gjana të cilat lidhën me shirkin, ana nuk e dina që në të bon shirkin, isha Allah Zotin Aru. Një pre gjanave shka, njeri ban shirk pa vedije, ashtë kur janë gjithë vetit një hajmali. Edhe për fatë keq hala po pa plot në mesin e muslimanve të cilat dhe thot vënojnë hajmalia, na për trupat e vetë, apo na për shtëpit e vetë, apo na për kjerët e vetë, apo na për vendet ku ata ku punojnë, duke me ndu se që ajo hajmalia ka miruit ato pidani domit, apo pidani synit, apo pidani të keqës. Kiloj besimi dhe thotë ashtë indalu, ashtë indalu në fejën islame, edhe ne si musliman, bilispapën na këto gjami e shkajna, dhe thotë du të bidit këto meselë. Thot Allah dhu gjelën Kur'an, kul e fa arajtum ma të dhune min dunillah. Thuj, thot besimtarë, që ato shka pëjlut një ju, jashta Allah, ha? In erade një Allahu bidurrin, hel hun në kja shifatu të durrë. Nësa Allah dhu gjelën dhe një ju e mjë sëpërvu bëdën i sen, a mujnë ato mjë avhek ju atë dënim, atë sëpërvu, atë taksirat, au erade një bi rahme, ose nëse dhënë Allahu dhu gjelën, dhe një rahmet bi mu, dhe një mëshirë bi muë, a kanë mundësia të menale, ta? Kul hasbi Allah, thuj ti, më mjafton mu, Allahu, alejhi e të wakkelu lë mutawakkilun, bita dhe thot, bështetën, ata të zletë ju kanë bështetë Allah, isha Allahu dhe zilën në banë fitin. Ashtu që, qatë përcaktim që ka të kashujtë Allahu dhe zilën, koftë keqë ajo, nuk mundët kërkush me të nalë, po koftë mirë ajo, për sëri kërkush nuk mundët me të nalë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pas ka hipë njëherë gjallën e miqës vetë, në magarë për masë. Abdullah ibn Abbasin, folëm një ditë për ta, për Abdullah ibn Abbasin, se që paralimi akonën, edhe kush akonë, e atina që e ka thonë, ka thonë, ja gula, o ti djelosh, ihfadillah, ihfadke, rujeti Allahun, Allahun të rumë ti. Hadithi ashtë i gotë, po ma në fundë, qka të thotë ati? Thotë, rufi ati l'aklamu, wa gjefeti suha. Thotë, lopsat, me të cilin, thotë, a shkrujten kaderi, janë ngritë, nuk shkrujtë po. Dërsa fletat, me të cilat a shkrujtë, edhe ato janë tha, mo nuk fshihen. Ha? Për këta sfi dhe thot, që ta shka Allahu Bujgjilani ka përcaktu, dhe thot, na do të më konë të knasht, me falëndëru Allahu Bujgjilani, apo me bon sabër, që kja besimtari. E jo më munu apëtën, me shkua apëtën, me bon e hajmalia, e me bon dhe thot gjonat, të cilat dhe thot, nuk janë për dinit islam. Transmetohet prej Ukbe ibn Amir, radi Allahu anhu, kalë, dhe thot, ki sahabi ndërshëm, për thot se e këmë dëgju për nga mërë sallallahu aleyhi sallam duke thonë, men të allëka të mi meten, fela e të mëllahu leh. Thot, kush e njët një hajmali duke e mendu që kam ju plëcu një sen, apo kam ndalu për një senit, thot, Allahu mësja plëcuft, edhe mësja ndalu. Dhe thot, faktikisht, më del për mbrojtëse Allah. Inshallah, Zotin Aru. Këtë hadith dhe thot, e transmiton Imam Ahmedi, për të cilin hadith
dhe thot ashtë përmend që e ka senedin dhe thot e fort, edhe po ashtu i njëti hadith transmetohet dhe thot edhe në libra tjera të cilat dhe thot kanë të bëjnë dhe thot me punën e hajmalit. Rivajeti tjetër i njëti dhe thot për njëti sahabi thot men të alle ka temi me ten fe kad esherak. Dhe thot dyhere ka bon transmetim njëti në hadith në njëti njënën herë ka thonë që Allahu nuk ja plëtson që ata për cilën e ka vënë dhe thot atë dytën ka thonë ka bon shirkë Zotin arrujt. Edhe këtë hadith dhe thot këti sahabis e ka bon sahi Shej Albani. Shej Albani dhe thot e ka kontrolu e senedin e këti hadith dhe thot që ashtë pi haditheve sahiha, pi haditheve të forta. Po ashtu transmitohet prej Abdullah ibn Ukejim thot ka thonë për Amiri sallallahu aleyhi sallam men të alle ka shejën vukile i lej kush në gjithë dishka ha? Për më mbrojten dhe thot kamet me ta qëka dhe më thonë e kamet me ta dhe thot nuk kamet më të Allah po kamet të që sen qëka aje ka var aje dhe thot nuk i bjen as dobi as nuk i bjen dam këtë hadith dhe thot e transmiton imam Tirmidhiu për të cilin hadith Shuaib Arnauti dhe thot ka thonë që ashtë hasen për hadisave të mirë edhe ka përmledh në një përmledhje e cila e kremi në Gjamil Usul ashtë një liber dhe thot të cilin e ka shkujt Shuaib Arnauti në të cilin liber i ka mledh dhe thot pëthuj se të gjitha hadithet edhe te këto hadithet dhe thot e ka thonë edhe hukmin kush Shuaib Arnauti kina folë dhe thot se për tre njerëzit mlajtë të cilët kanë jetu hëmene me një kohë, janë koka e hadithit. I pari Shej Albani, Masanina Shuaib Arnauti, edhe Abdulkader Arnauti, të cilët dhe thot janë morën strekno me hadithit. Kibile Shuaib Arnauti ka përmi se 200 që si qitatë, së po qëtja. Përmi se 200 që ka i ka shku dhe thot didhje me hadithit. Pse ka ma shumë ki, për atë asyje se ki, dhe thot, e ka punu me grupë, e ka pas dhe thot një shtëpi, thama, apo një banes, prej 200 metrave katëror, edhe tajo banesa, dhe thot, i ka pasën ma shumë se 10 doktorat shkencës, të cilin dhe thot, kanë punu veç hadith. A ma fjallë në përfundimdare, e ka thonë në kush, Shuaib Arnauti. E për atë asyje, Allah i ka thonë ma shumë bereqet, se kur punuhet me grupë, me ekipë, i dhe thot bereqet ma shumë se sa kur punojsh vetë. A përshemë dhe thojna, Abdulkader Arnauti ka punu vetë. Për ato s'pjën dhe thot, a i nuk i ka 200, për i ka 50. 50 libra që shtu, që për kjo, dhe thot që i ka bo të haki. E shalë Allahu dhe gjelal është razi me punën e të treve, të cilë dhe thot kanë punu dhe i kanë bo hizmet, që shme thonë hadithit me Amerit, sallallahu aleyhi wasallam. An Abdullah ibn Mesudin radiallahu anhu transmetohet po ashtu prej Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu i cili thot se me të Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem e këm dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem duke thon inne rruka wa të temaime wa të tawale shirkun me dëvërtet dhe thot rukjet edhe hajmalijat edhe tawale është një shfarseni i cili do të të ndreqin se hitë bazat për shka që da një burë me dash da një gruje se da një gruje më shashtris pas një burë do të të se hirja këto ka thonë të gjitha këto janë shirkë edhe këtë hadith e transmeton Ahmedi edhe Ebu Davudi për të cilat do të të e kanë pru hukmin se janë pej haditheve shnoshë. Fjala rukje, se dikush mund me komentu dalash, se kone fundit dhe thotë musliman janë të bëndu gabime. Cilat gabime janë, hoxha përshemë në folë në gjami, edhe ajë nuk e mërë me ngu këjtë dirësin komplet, po veç që ati ku ke folë shkrap e këput, që shka fa, shka ta hoxha, zotin aru. E këto kaberat ka dhe njëherë sërë dhe mira, që asë janë edhe damshme, të këqia, a këtanë. Dështë ati e ke pasë qëllimin e mirë,
apo e ke spjegu në fund dersit, apo ke fol do thot në fillim dersit, ai nuk e merr atë fillimin e fundit, por vetëm ai çati çka i konvenon e masenena e thot keq. E pra të asyje, për du me spjegu kjo rukje, shkall me thonë. Rukje, arab që i vjen, mi ledzu t'i dikujna diqka, edhe masi t'i ledzush, mi abo, me fry. Qka rukje? Me konë se ledzimi, shka e ban ti, ashtë me ajete kuranore, edhe ashtë me hadithe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe e frymja, po ashtë shërim. Ama me konë se ledzimi nuk ashtë ajet, edhe nuk ashtë hadith, për janë fjallë, se hirë bazë, edhe ma në fundë ma se apan, ose e pështyn, dhe thot ashtë, Allahin arru. Për këtë asyje, dhe thot musliman dhe të me ditë, nëse e kanë da një cëmur, edhe dojnë me quda një kun, me vetë, aj me shka kënën, me shka frynë, a frynë me Kur'an, a frynë me hadith, apo frynë fjallë gjinve, apo fjallë se hirë bazëve, Allahin arru. E nëse janë fjallë sehirbazve edhe fjallë gjindve, atër dhe thotë që e loj rukje ashtë shirkë i shala Zotit në arun për tëtëme. Mohaj Marijat pejdini edhe kjo të uele dhe thotë koka një loj sejni dhe thotë të cimë dhe thotë endreqin sehirbazat përshka që gruja me dashtë burin e vetë apo buri me dashtë gruin e vete. Dhe thotë mi ahup mend edhe kësi gjanën dhe thotë kemi, e pëtëmë. Shka i bojnë dhe thët dani qikës, dani pokush, dani sen, kur ta pashe, tu kanë e mirë, dalashite, shashtrisit, iki vëlla. Iki qysh se e kanë ikë dhe thët me mashtrim, apo e kanë ikë dhe thët me siher, apo e kanë ikë dhe thët me gjanat të cilat dhe thët Allahu dhe gjilat i kanë ndalu, edhe qaj i cili banë dhe thët që të punë, ashtë prej mushrikve Zotin Arujt. Në gjithë me këta, qka ashtë? Dhe thot e ka përmen ndalesa me shku të sehirbazi apo me shku të ato loj rukje gji ose falgjor dhe thot të rukje gji të cilët dhe thot frynë jashtë a Kuranit të sunetit apëton, edhe të falgjor edhe të sehirbazat dhe thot ashtë ndalume thot transmetohet për disa gravet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men ete arrafen thot ku shkon te sehirbazi fe se'elehu an shejin edhe e vetë sehirbazi për da një pun lem tukbel lehu salatun arba'ina lejle thot që tina njerit që ka shku te sehirbazi edhe e ka parashtru një pyjtje që tina njerit 40 ditë namazin nuk i pranohet. Allah i nari. Dhe të 40 dit, namazin nuk i pranohet. Hadithi ashtë për hadithave të fort, e ban rivajet imam muslimin. Po ashtu transmitohet prej Ebu Hurejrës radiallahu anhu. Se ka thonë, e këmë dëgju për nga meri sallallahu aleyhi sallam, men eta kahinen, fasad dekahu bima je kul, dhe të ku shkon të sehirbazi, edhe e beson që ta në shka e ka folë sehirbazi, e u eta imra ete hu, apo flenë me grujnë e vete kur ashtë me menstruacione, apo munohet dhe thot me bëhe mardhonje me shoqen e vete në vendin ku nuk ashtë i parapon për mardhonje, fekat berje e mimma unzila ala Muhammed, dhe thot, ki ashtë i pastat për qasajna qka i ka zbrit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot, qka mi besu se i bazit, më shpelon grujnë rahat kërra është për menstruacione, edhe me bon, su kështë ka bojnë popli lutit, Allahin arrujt dhe thëtë, ki ashtë i pasht prej qasaj shka i ka zbrit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Këtë hadith e transmiton Ebu Davudi, për të cilin hadith, Shej Albani ka thonë se senedin dhe thëtë e ka të shnosh, ashtë dhe thëtë për hadithave të shnosha. Po ashtu transmitohet prej Aishës, radiallahu anha, kalet, thot e veta, për nga meri sallallahu aleyhi sallam, se le Rasulullah sallallahu aleyhi sallam, unasun minel kuhan, e kanë vetë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, për disa sehirbaz, fe kalu lejse bishej, ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ata nuk janë kur gjohë,
فقالوا اي ثان پیغمبر صلى الله عليه وسلم انهم يحدثون احيانا بشيء فيكون حقا ato kada një herë e folin një llah edhe çat llahin çka e folin është i vërtet ha فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الكلمه من الحق çaj llah është dështa pi hakit yahtafuha al-jinni të cilin llah do thot e ka marr xhini xhini e ka marr at llahin e ki e merr pi xhinit fayakiruha e julqiha do thot xhini ja ka dhën ti sehrbazë fi udunin veshin e tina fayakhlisu maha 100 kadhibe ma ata masanena do thot i lidh edhe 100 rrena çera. Hadithi është pi hadithave të fort, të cilë hadith e transmeton Imam Buhariu edhe Imam Muslimi. Shka i pët me kuptu për qëti nga hadithit Aishës radiallahu anha? I pët me kuptu se disa njerëzi, pas kanar të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i kanë thonë që na pinguena disa sehirbaza, e ato ka dhe njëherë për aqillojnë. Qështë aqillon sehirbazi? Dhe thot njeri shka është i smutë, dhe thot e ka da një gjinë me vetë. Edhe kër e ka qatë gjinë me vetë, i kise i rëbazi, dhe thot ka kontakt ma gjinë. Edhe kër hena i kite se i rëbazi ati, ati e filoni, biri filonit, po. A ki probleme që ta, po. Po, a ki shku të filoni, po. A i ki bon që ta, po. A ma keti të muhabeti, kështë ja ka zënë? Gjinë i tina e ka zënë, këti se i rëbazi, sa i ka bashkëpunim me ta. E mase kur ti thot ai keti këto, ti thu herë, që shpidit ka keti. E mase, mas kësajna, ti thot një që në rajna qera. A e kemi qarë? Dhe thot, njëherë ti ka dzonë që thot dëvërteta, shka në tja ka dzonë gjini, mase mas kësajna, ti ka dzonë 100 rajna qera. Pse janë këto, po më paskon ato shka e din gajbin, ha? E kishë din pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po gajbin nuk e din kërkush. Dhe thot, tardë, ma shka ka më bo, dhe thot, kur kusht nuk e din përvec se Allah. E nëse vjen dikush abuton edhe dërnë me të kalzu, dhe thot, për gajbin, ta di se aj ashtë shka se hirbaz, edhe ti mi besu atina, 40 dit nuk pranohet namazi, ishala Zotin Aru. E për fat keq, shumë musliman, të cilët ka nemat Hasan Hisen, dhe thot, mirën me qësi gjona, edhe i gjojnë, dhe thot, abuton, ku janë këtë sehrbaza, ku janë dhe thot këto mashtrus, e masanena ja morin parët, ja morin pasunin edhe kur gjonë dhe thot, nuk i shtoshin, as nuk i drejtojnë, as nuk i regullojnë, Zotin Arut. Për këta së fjë dhe thot, na duhet mi shpjegu, mi di dhe thot këto punë, se cila është e njume, cila është e ndalume. Thot, el gajbu min umuri leti e khtas sallahu biha, nefsehu wa akhbar ennehu la ja'lemuha gajruhu, la melikun mukarreb, wa la nebijun mursel. Thot gajbi, apo ardhmëria është një pun, qka nuk e din, thot kur kush, përvec se Allahut, se Allahut në gjitha këtë pun ja kalon vetë vetit, edhe këta nuk ja ka kalzua as një melaqës, po as një pengamerit. Femen iddaa ilmu lgajbi, fe hua kahin. Thot kush, thot se unë e di ardhmërin, se shka ka mu bo, e qëkja është se hirbaz. A thot dikush që unë e di se shka ka më bon, dije që i sehirbazat, ki pun me sehirbazit, që se arbërin se di kërkush përvec se Allah. Ashtë sehirbaz edhe ashtë rëndës. Vajnë sadde ka ahjanen edhe se nëse ka dënherë do pun i qilon. Ama qatë qilimin qështë e ka, e ka dhe thot pi gjinëve. Qështë a kjo vëzë pi gjinëve? A keni pa ka dhe njëherë në qilë. Një yllë i shkonë, bjën të, a këni vrejt, a këni pa dhe një qështu. Qka bëhën kjo punë? Allahu dhul gjilal, kaderet tona i ka shkullë, lehu i mahfum. Masani qëto kaderet, dhe të natën e 27 i bjën në qilin e dunjohes. Masani ditë për ditë, dhe të me lachet i zbresin, pi qilin dunjohes të njerëzit. Shetan qka bëhën, hipin njerën i qilin, tap, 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 tap. Edhe vinë deri të veni ku bëhet shkëmbimi i kadereve. Këto melaqe që ka hapin këtë kader, këtë melaqe ato munohen me ngu.
edhe kur e ngojë që atë lafin, apo këtën, Allahu atina i kosh mi falë i gjurë me shka, me ylli, me pjesë tylli. Edhe tek të erdi sa më starokat shqetoni që e ka ngue, dhe thot, i shkon për masë. E ka të njëherë shkimet në hava a ylli, ka të njëherë shkimet tek të erdi në tokë. E që taj, a shqetoni që e ngojë që atë ditoni nja, ja u ka dhënë cilve shqetanve qërë, e këto shqetan qërë, masë e kanë bashkëpunim me ka, me sehirbazat. Edhe zakonisht që to yllëzit, shka shkimin hava, ma shumë të shifët në përvene ku banojnë sehirbazat. Dhe thot, a shenë që atë pobin yllëzit ati po, dhije se që ati ka njerëzit të cilët janë sehirbazat, të cilët kanë të bashkëpunim, dhe thot, me shejtan të ishallë Allahu të gjithë në rrë. E na muslimat nuk duhet në u mashtru mas fjalëve tinve edhe mi u besue, se vepi se ke dalë ma prej besimit islam, i cili besim ashtë se armërin e din vetëm se Allahu edhe kur kusht tjetër, e ndërsa nëse morën ato një informat, kanë morë qatë informat të cilë Allahu je ka zbritën, edhe e kanë vejnë dhe thëtë shejtan qatë informat. Inshallah Allahu të gjithë në rrë. Piktinve, qka ashtë? Ashtë dhe thëtë horoskopi. A i ke po të rritë të tonë, shpesher, shkar shenje jetë në horoskop, unë jam që gjithë ati, shkaj, unë jam kaprol, këtë ju në shka. A i qitëri shka ashtë, ashtë peshkë. Pse dhe me ki këto? Për atë asyje se masanejna në basë që asajna shka ti je, horoskopi kalzon, se shka ka me ndodhë për mi ti. A ki me pas dashori që do ditë, a ki me pasën humbje, a ki me pasën zbulim, a ki me pasën këtë diqka, dhe thëtë horoskop. Edhe si cila gazetë, qëtë këtë horoskopi, pëse se i shejtan nga është ta këta. Allah i naru i ta këta. A të senet e mira më konë nuk i qëtë, pa ma të të shejtanve, ja imponohen edhe i qesë. Mas horoskopi që ka vjen, a i ke pa dikush të bire thëtë ta ledzoj dorën. E për para ishin do, a këto, gra, mështi e mërtoj me emrat kësi, se mëse një përën që hoxha po banë racizëm, shkoj ke shpi për shpije, edhe gra të tonë anë gjunohat të nejtë shpija atish, hajtë të talizoj ti na fakën, edhe që të pak pohre shkaj ka në mburri vetë, ja fshike, a këto. Ja e shkaja që do në, a, shkjeri që kjo vija e pas kemi hudhë, që do pas kam në atë qiki, a rruju për qësaj kënë shikës, kë lafën panidhja përta, zotin arrujta përta. Dhe thët edhe kjo ashtë prej shirkit, ne udhu billa, Allah në arrujta. Qetra, qka ashtë, dhe thët, gras ka qka me bo, hajde shkojna pina kafe, e po filan këshika vëna dime në dzu filxanin. Masi pin kafe, atër hajde t'i qesna filxanat ka e prapa, edhe qëto një krije gjarë për doka, qëto doka një arrush, qëto që kjo si hamama. Kur gjo heqa me ta. Allah i nërri ta këta. Të gjitha këto janë dhe thot prej shirk. Dhe thot shirk. Dhe cilat për fatë kesh dhe thot silën dhe thot të na. Edhe pun tjera të cilat dhe thot i bojnë se hirbas veçanti dhe thot me ngucën nderin e musliman. Ha? Me i tranu djemë të ri dhe me i tranu dhe thot vajzat. E pëtën edhe më smenguë babën, më smenguë nanën, edhe me shkuë që ati ku ja ka morë sora menë. Dhe thëtë, këtë këto janë, dhe thëtë, pishkahit, pi kufrit, isha Allah, Allahu dhe gjilaj në arru. E kjo, dhe thëtë, ashtë e lirë, masene me shka, me sihrin, dhe thëtë. E folëm një ditë, dhe thëtë, për sihrin, edhe thamë që ashtë për gjunahëve të mëdoja, edhe thamë, dhe thëtë, për më mojë sihirbazë, mas parherë dush më mojë qafirë. Me dalë për dinit të Allahu të gjilat, e kur dalë për dinit të Allahit, atërë më zëne, dhe thotë mund është me mojë siherë, mund është me mojë, dhe thotë që ka mos isha Allahu të gjilat në arun, të cili siherë fundin e konë gjehenem. Masë për herë e konë gjehenem, këtë dunjo, për masëne hënesë kër delë për para Allahu të gjilat, dhe thotë ashtë për gjehenem live, isha Allahu të gjilat në arun, prej shere të tinve, edhe prej manipulimeve të tinve, edhe prej gjanave të cilat dhe thotë janë të ndalume. Për këtë arsyje, shërimi piketve këtënve gjanave, cila ashtë? Kul hua Allahu ehad, Allahu samed,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ما سنه قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اذا سلا قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. هذا بلدو ني حديث شكا كان في النبي صلى الله عليه وسلم اللهم رب الناس او زوت يون ايتلي زوت ينز اذهب الباس لارغو بي مي كت شترنجيم يا كت شتسيم يا كت ضيم ايش في انت شافي شروم ستي اي اشروسي لا شفاء الا شفاء نقو شريم تيتا بروفيس شريم تان شفاء لا يغادر سقما دثت me një shërëm shka më nuk lenë për mas pasoja. Masani shka du të me bo? Du të me bo. Edhe me fshi trupin. A këtu? Dhe thot, iknon që të tre dova të cilat keti din, a ketë musliman dhe thot, si të ashtë musliman pa e ditë kullu Allahin, kullu u të brabin, kullu u të brabin, qarën më kartë. Janë dua këto të cilat Allahu du gjelali e khazbrit për amene sallallahu alai sallam për më mbrojt, për shkajt, për shërit, sehirbazve, shejtanve, njerëzve të cilët i kanë zemrat e prishta, të cilët bënohen veç me prishën, njerëzimin e jo me ndreqë. Atërë qka, para se me rao me fletën, ose kur kida një dhinte, ose kur kida një shqetsim, ose kur kida një gojle, ose kida një mërzi, ose kida një dyshim, mi knu do të dova, edhe me abo duke që. Edhe, me e fshi trupin ta, për fillim, tek tërni, tek onë, të poshtë, isha Allah, Allahu du gjithar, në arunë, e pëton prej shërët, të atënve njerëzët, të cilët i kanë zemrat e prishta, Allahu në arvitë. Lusa Allahu du gjithar, me në i përmisu bindin, me në bon për atënve, shka e besojnë Allahin të amanë, shka e dina që armërin e dinve që Allahu, edhe shka e dina që Allahu du gjithar e ka shkrujtën kaderin tonë 50.000 vjetë, para se më ardhë këtë dunjo, qka e dina që lapsat janë ngrit, edhe qka e dina që tefteret janë tha, edhe qka bahëm i pjatinve, qka jemi të knasht me përcaktimin, edhe kadajn e kaderin e Allah të atin e kosh me falë. E kulu kauli hadha, wa stakullu Allahi li velekum, wa akhiru da'wana, en ilhamdu lillahi rabbil alemin.